Ik moj turp të vi. Po prej pse e ke si e përmend, pse e ke? Ke flet në krevat me një burrë për cilin ke ndjenja ti tani. Moj po flas për jetimin që e bën, e bën temë Big Brother. E la, e la vetëm ajo. E la vetëm bolin. Po ti shyqyr se ti je tu bo situatë, ti je tu bo situatë me një fjalë. Po ti, kaq të ka ngel ty, o Selin. Ty kaq të ka ngel. Ty kaq të ka ngel. Mos i përbalizoj jetima. Mos i përbalizoj jetima. Ti me një bërë të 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 vi turp ty që përdor jetimat, përdor jetimat për këtë situatë. Shko, ik moj, ik moj bjondin, ik moj bjondin fake, ik moj, ik moj. S'të vjen turp, s'të vjen turp. Po ku ke shpirtin mirë, po ku ke shpirtin? Po po edhe shka, po edhe shka, po edhe shka, po edhe shka, edhe shka, edhe shka, po jam, edhe shka, po edhe shka, edhe shka, edhe shka, edhe shka. A ki tjetër fjalë mo? Me Selinin. A ki tjetër fjalë mo? Selini vdes për vëmendjen e Mirit. O Mira, man s'po shoh atje, po nuk erdhi Selini te ti. Me tërheq vëmendjen tënde. Ajo vdes. Ajo vdes për tërheq për vëmendjen e Rogertit, jo ma të Mirit. Po atë Mirin. Gerti e ka si ura, jo për me ardh te Miri. A po, është Miri. Mirin e ka.